Jemi kthyer në studio në këtë pjesë të dytë. Kemi një lidhje Skype me dy skiator shqiptar, të cilët në fakt jetojnë në Itali, po sigurisht që garojnë për flamurin tonë kombëtar. Për kombëtarën shqiptare janë dy skiator të cilët kanë kohë që përgatiten atje, dy skiator të pasionuar, profesionistë, të talentuar, të cilët në një garë të zhvilluar së fundmi pikërisht në Kolashi, në Malë të Zi, të quajtur SES Cup, një aktivitet i cili zhvillohet mes vendeve ku sporti skive është në zhvillim. Ato pikërisht dy sportistët tanë, dy skiatorë shqiptar janë vlerësuar me çmime shumë të rëndësishme. Erjon Tola është renditur i pari dhe Kevin Qerimi është renditur në top 10. Kështu që ne do t'i kemi në lidhje Skype pikërisht dy skiatorët tanë, ja tek janë për t'i përshëndetur, për t'i përgëzuar, por edhe për të na treguar në lidhje me këtë garë të rëndësishme ku ata janë prezantuar kaq mirë. I prezantoj më një herë. Filloj me të parën Erjon Tolën. Erjon, përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje gjithë. Kënaqësi që të kam në studio nëpërmjet Skype-it. Kënaqësia ime, kënaqësi. Edhe urime për vendin e parë në këtë garë. Faleminderit. Dhe do të më thuash Erjon ku je, nga ku po e bën lidhjen direkte në këtë moment? Tashi në këto moment ndodhem në Osta, nga që jam shumë pak ditë në shtëpi edhe do nisem për një dy ditë prapë për gara të tjera. Aha. Edhe kur i kemi këto ditët shumë, do më thënë, të shkurtra, afatit të shkurtër për të qëndruar në shtëpi, duhet edhe me u marr me i çik me shtëpinë, kur i thonë, kështu që kam disa angazhime edhe familjare. Okej. Okay. Kurse Kevin Qerimin e shoh të veshur me kostumin e skiatorit, drejt nga pista është shkëputur për ne për këtë lidhje Skype. Përshëndetje Kevin. Përshëndetje, përshëndetje. A sa kënaqësi të çosh kështu, më thuaj ndërpreve shërbimin në këtë moment, sa bukur duket edhe sfondi pas teje? Po, sa ndërpreva shërbimin. Edhe të uroj gjithashtu edhe për pjesëmarrjen tënde në këtë garë, për renditjen tënde në top 10. Ne do të cilim fillimisht një insert që kemi përgatitur në lidhje me këtë garë, ku dy sportistët tanë vërtet u prezentuan shkëlqyer.